Mes radhëve të gjata dhe qendrave me të pakta të votimit, votuesit në Wisconsin përpoqen të marrin distancë shoqërore ndërsa votuan për të zgjedhur gjykatësit dhe udhëhesit lokal dhe për demokratët, kandidatin e tyre të preferuar për president. Më parë guvernatori demokrat Tony Evers pati shtyrë votimin në person, por vetëm disa orë më pas ky vendim u kthye mbrapsht nga gjykata e lartë e shtetit të tij. Në një rast të veçantë, gjykata e lartë amerikane bllokoi zgjatjen e afatit për dërgimin e votave me postë, që të dy këto raste kanë dhënë konservatorët përballë gjykatësve liberal. Megjithse gjykatësit janë një partiak, vendimet e tyre mund të reflektojnë dallimet partiake. Secila parti dëshiron të përcaktojë rregullat e zgjedhjeve. Demokratët janë në favor të një ekskluziviteti të gjerë, favorizojnë votimin përmes postës në mënyrë që njerëzit të kenë më të lehtë të votojnë. Republikanët duan të zvëglojnë këtë në nivelin që do të mbështesë kandidatët republikan. Kjo nënkupton reduktimin e numrit të votuesve nga pakicat dhe të rinj, që kanë tendenca të votojnë për demokratët, disa votues duan shtyrjen e zgjedhjeve si rezultat i pandemisë. Kam parë shumë votues të moshuar, njerëz me rrezik të lartë dhe të gjithë po tregonin kujdesin më të lartë që mundeshin, mbanim distancë prej gati 2 metrash. Por ne nuk dim shumë për këtë virus dhe kjo është shumë e frikshme. Në një votim 5-4, gjykata e lartë tha se ndryshimet në votime kaq pranë zgjedhjeve nuk mund të justifikoheshin. Duke shprehur mos pajtim, gjykatësja Ruth Bader Ginsburg foli për rreziqet shëndetësore dhe tha se 10 mijë votues mund të ishin lënë jashtë procesit. We may see a state by state kind of hand-to-hand combat. Mund të shohim betejë nëpër shtete përsa u përket rregullave që mbizotrojnë në secilin prej tyre. Dhe se sistemi ynë elektoral historikisht dhe në ditët e sotme, shpesh është lënë në dorën e shteteve dhe zyrtarëve lokal, çfarë krijon të gjitha llojet e mundshme të ngatresave. Do të duan disa ditë para se të numëron të gjitha votat në Wisconsin. Kjo betejë mund të përsëritet, kurisht nëse, siç parashikojnë disa, një tjetër val me COVID-19 shfaqet përpara zgjedhjeve presidenciale të nëntorit.